shkruan Muslim Murizi. Qeveria Rama 3 dhe opozita Basha pa numër u vot besua në një ditë të shenjtë, 16 shtatori, dita e konferencës komuniste të Pezës. Sa të kamufluar janë këta shejtan komunistësh të rilindur, dhe ish komunistët dhe spionët e sigurimit e bijt dhe kopilët e tyre që gjoja janë në opozit, po si more qafir harrua të shkonit në 5 dje me shall të kuq në qafe me yll në ball, pa nuk ju vjen zor more tradhtar, po mirë ju 140 galaktike e intelektual, që ligjruat mbrëm gjithë natën derisa kënduan gjelat në saba, fjalime perl, mbreslënse e plot kuptim, sharm, humor, ironie, sarkazm të holl, që vetëm mendjet gjigande tuaja të mund t'i prodhojnë, që ishit të zënë nuk mundeshit do të ishit pranzjarave imituese në pez. Po presidenti dhe shoqata e veteranëve të Enverit pse nuk ishin mbrëm në pez? Sa kanë pritur gjithë natën veteranët e luftës për të shtrënguar duart me udhëheqësit dhe për të bërë foto pranzjarreve me idhëtarët e komunizmit të shpërndarë si copa muti në çdo parti e çdo cep të politikës së këtij vendi. Veteran tamam nuk ka më, se më i riu partizan duhet të jetë 93 vjeç sot, pra ai që ka qenë 16 vjeç në vitin 1944. Por veteran imaginar ose trashëgimtar të veteranëve janë mërzitur shumë nga harresa që ju bët mbrëm. Por besoj që do ju mirë kuptojnë se ju kishit mbledhje e plenumi mbrëm në kuvendin popullor dhe për popullin folë dhe diskutuat deri në 6 të sabaut. Për popullin u grindët, u vrate u pret gjithnatën me njëri tjetrin, që ti tregonit popullit se kush e do më shumë e kujt i bjen 7 pik në atë që stuhet për këtë popull. Po mirë more mirë ju, se ishit të zënë deri në fyt me pune shumë të ngarkuar me halle që nuk shkua do të mbrëm në pez rreth zjarreve partizane. Po këta shejtan ambasador që nuk kanë lënë zyrë pa hyrë dhe zyrtar pa takuar e pa bërë selfie e këto ditë. Si u ka shpëtuar ky rast? O të nderuar ambasador, a e dini apo nuk e dini ju rëndësinë 16 shtatorit të vitit 1942? Ej, është konferenca e pezës more të nderuar. Dhe nuk është shaka, është mbledhja e dytë më e rëndësishme e komunistëve shqiptar pas 8 nëntorit 41. Dhe ju nuk begenisët të shkonit 2-3 orë pas zjarrit në pez, po pse more e neglizhuat? Po peza 20 minuta larg ambasadave është. Ju nuk keni lënë male kodër qytet e fshat për rrua e lumë pa shëtitur. Në çdo cep të Shqipërisë dhe nënvlefsuat mbrëm pezën, po edhe në pez ka fish, ka raki rushi, ka kafe turke dhe ekspres. Ka qytetarë që mund të tregojnë më mirë se kushdo se çfarë ka qenë komunizmi. Ka maturant që ndërrojnë për të bërë gjyqtar e prokuror. Ka fermer që punojnë gjithë ditën. Ka njerëz që nuk kanë vjedhur kokër leku nga taksat e shqiptarëve. Ka burra dhe gra shumë herë më të mirë e më të pastër se këta mutër që keni takuar e takoni në përzyra e në përselit tuaja. Ore, se po ju bie në qafë kot më duket, se nuk e keni për detyr, por mendova t'ja kishit bërë si qok, qeveris. Me qënë se ata ishin të zënë me punë, por mos ma merëni për të keqë, se një sugjerim bëra, por ju i dini vetë, si dhe kur bëhen qokat. Që ta shlyeni këtë gabim fatal që keni bërë mbrëm duke mos shkuar në pez pranzjarëve partizane, duhet që presidenti Meta ta bëjë ceremoninë e betimit të qeverisë së re Rama 3 dhe opozitës galaktike Basha pa numër nesër mbrëma në pez pranzjarëve partizane. Vetëm kështu shkon deri në vend dhe qeveria Rama 3 dhe opozita Basha pa numër do të quhen pa frik pinjoll të konferencës së pezës 16 shtator 1942 dhe pasardhës të denjë të kësaj konference. Rrugë tjetër nuk ka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.